Unë kam qenë gjithnjë I bindur se toleranca e tepruar ndaj kësaj opozite që kërkon ta përdor parlamentin për mitingje, sepse praktikisht kemi pasur një pafundësi seancash të kthyera në mitingje brenda për brenda parlamentit, është një tolerancë që nuk sjell asgjë tjetër përveç se vetë degenerimin e parlamentit. Dhe jam I bindur se pas kësaj parlamenti duhet I kthehet plotësisht rregullores dhe gjithsecili në parlament duhet të respektojë plotësisht rregulloren.